Njanie charter e nisur nga Dubrovniku dy javë më parë me 250 turist në bord zbarkoi këtë të hënë në portin e Vlorës. Veçoria e kësaj anije e të pagëzuar me emrin La Bella dell'Adriatic, është se grupi turisteve që ia sjell në brigjet tona është i përbërë nga 163 historian, kryesisht me kombësisë vicerane dhe franceze. Anija e projektuar për të vizituar brigjet e Adriatikut, ka vendosur si një nga pikët kryesore të eksplorimit edhe vendin ton, duke planifikuar të qëndrojë për rreth 4 ditë në brigjet tona. Per i turisti questa nave. Në anijën tonë janë rreth 250 pasagjerë nga Zvicra, të cilët janë nisur nga Dubrovniku dhe do të bëjnë një guid dy javore në Kroaci, Itali, Shqipëri, por edhe në Greqi. Këtë herë ky grup turistësh kërkonte një vend me 2-3 porte, sepse është një grup që interesohet për vendet historike në Ballkan dhe kanë parë shumë vende historike në Shqipëri. Është një program që përfshin të gjithë ditën. Nisen që në mëngjes me anije dhe kthehen në darkë, pra janë gjithë ditën jashtë, përreth Shqipërisë për të mësuar sa më shumë rreth saj. Turistët largohen me mbresat më të mira nga vendi ynë, ndërsa premtojnë se do të rikthehen sërish.